Ma shpejt, ka ti ka tallin karë me ne, po dili ja. Jo, është original në boda. Ban be vdekshën, rob. Orëm shpije. Pa na ngjet asnjë herë stres, jo. O, më bi. Po pse s'na për shumë herë, bro? Ai flas për ju thash, ai sipër thash është influencer i rrezikshëm, i thash ka influencë. Inshallah, ka origjinale. Ora, është original, ka pullor, këtë pari. O fire, po këtu kena kushte vlla, duket sikur e televizion. Qa që modern, telefonin e na me teknologji. Ani që... A jeni ty një? Po, shumë zhurmë, bro, nga ta zani. Nuk ka asnjë gjë. A është italiane që apo shqiptare? Po tash. Alin Gjoshi. A është italiane që apo shqiptare? Është italiane. Thuj ciao dhe bella dhe. Ja ku është. Sa e ciao. Io numero uno famoso Albania. Ciao. Benedetto. Janë kësha sizë, të jo. Sa e mirë që ka zënë. Po bella, bella, ragazzi. Grazie. Grazie, grazie, fratello. Rëta është e gjithë kjo, sa e mirë që ka erdhë direkt për ta. Po, ta shohim edhe në performancën, vlla. Bëni performancë bukur. Se vjezoni direkt. Po jena në studio, vlla, kanë ndjek tanë Shqipëria në televizion duket, o kar, po rri serioz. Rri serioz, o kar, s'ka kanë shohin njerëz në televizor, në plan. Dhe të më dishira, dhoj. Ora, bëni burrë, se po na sheh gjithë Shqipëria, o ignorant, rri serioz. Për të pushë me dharonin, jo. Ja ka bo zoti Rhini pa dashje Aroni. o pse. Ju ti e pa dashje, jo. Qa bo çuna? O stres. E, sa e bukur që ka që jam, mërë thy që jam famos, a kam përqime dhe për ty. Digën në Ja, tha rob të motra atropojani, po pikë. A normal është shumë, pse jo? Ka bo zoti risk. Po, rob të mos, nuk isha arë për ty në Itali, thuj direkt, thuj. No në motë s'ki pse vje hesh, po rri se je mirë në Belgjik. Pse? Pse, o bish? Na jena mirë, ja kaloj bukur. Po të vinë Itali për qëtar, apo është e lidhë me? Ashtë e zanë me vllaçka. Ka ma shej polic nga Fieri live-in, si thoni atje, pranoj. Je mos fut, mos fut. Jo, vlla, jo su futa veç për ju, sa me najt. Respekt, ja, s'fusim njerëz, pa marrë, ja. Pa jena live te Grida, ço Duma? Ha? Ço Grida Duma? Grida Duma është ish politikane, tash është moderatore. Respekt, Grida. O stres, është e vërtet se e ki ti atë jem lidhje me atë gocën? Jo, nuk jam lidhje, po e kam shoqe. Tu me bukur që jam. Ha? Je e bukur shumë thuj thotë ky djalë, ka pëlqim për ty. Thirë, unë kur du diçka ma Ma i famshëm ky sot për sot rrjetet sociale. Ha? Për rrë, të vlla, mos se po bjen dashni vlla me ta po, hiç u saj. Ma mirë është dashuri me këtë se me 78% të skortave në për Shqipëri. Si e pu, bra. Ta gojnë o zot sa e mirë që nga sa që është mërzit në shtëpi. Che fa questa è meglio che sta con una Ma kishte bërë zoti rresto në botë, sa jam kujtë në botë. che sono le scorte che facete le serate, le serate. I source. Hello. Ehi. Capisci? Io famoso Albania. Lui è famoso. Ho capito. Numero uno Albania. Mi ti piaci tua, mio ti piaci tua. I like you, I like you. Grazie. You like me, I like you. Sa që është mërzit o shpirt. Sa që është bërë, sa ka futë atë motë. Sa ka futë që bërë këtë motë. Fabrikës. E. O stres. Ha. Fute. Po thuj në gjë për mua, si që nga e bukur rob. Ha? Thuj në gjë për mua, pra apo e ke për vete. Ha. Ha. Un. Jo po baba jem, ti pra thuj në gjë. Hajde boje këtu. O rob vino në motë, ma di se kam sigur vi direkt në Rom. Ja i sekund. Hajde. Sa e bukur që nga o zot vdeksha për ty sa që është mërzi. Hajde. A jena në televizor për mena po dalin gjithë me euro. Live në Top Channel. Ah, respekt, në des Top Channel kam respekt. Dëgjon ligjë respekt nga Big Brother shqiptar, je më i fuqishëm. Sa është ky Kalashan? Ku është ky valla? Live thon televizor një. Valla, e na lara mos tonë në rrugë, më për shit rob. Sa i bukur je pa tjetër, pse i shumë të je nënë më. Pa ka po zoti rrit. Ke dal drejt për drejt Top Channel më shumë të sa mo je. Po bandit. Po më jo, po këtu ka edhe shqiptar shumë këtë se na e dinë studion ku rrinë edhe vinë me bon foto tjerë. Jena në televizor, po shitja jena në Top Channel, euro po dalin gjithë në herë. Se shumë të je pa mos pas vjera koj. Në na vlliqe. E, përshëndesim Grida Dumën që jemi drejt për drejt, a kupton? Ta adhuroj, je gazetare pa pame. Le ta ngjaj me muzikë këto valla. O, du marrë për shatare, je marrë kot. Pa ja, desh, është si me thonë me ardhur në përzyshe. Se që është. Zot sa e mirë që më thuj. Të dela thuj. Si kujto sak si ka dalë në Top Channel këty aty. Jo ashtu është, s'po në shqajt ashtu. Se mbyllin live. Po me Gret, na bën njerëz foto si me stresin aty? Ja, gresa, gresa, pem pa korë, dish. Është i shumë tu. Sa lëvizje sot, e? Ciao. Va? Pa rrugër. Ore, Carson. Ehi. Ti piaci mio, ti piaci tuo? Tua ti piaci mio? Sì? Io numero uno famoso Albania TikTok. Che dice? Veramente? O tha s'pëlqej tha? Fal mirë sa fal mirë sa je në televizor se ma konfirmuan që dash o kar. Fal mirë. Banone mo. Rob pjell jena në televizor. Fal mirë. Rre mirë o Ku kar. që televizioni jeni? Te kush Jena në kanal? televizion tamam o kar. Te cili kanal jena? Spret. Pret ma thonë. Ma thonë çka kanali jena valla. TV Baram Curri. Bërëm zorri thot. Nxjerr një. Je te Klan Kosova o budalla. Në Sopot, në Baram Curri. E, amanet si bot. Sa vjeç është ai? Për sa të birë, për sa të birë ta no X-in. E, ragazza, quanti anni hai? Quanti anni hai? 19. 19, oh, mamma mia, che bella. Io ti piaci tua, io 30, 30. I am 30 years. 40, 4-0. No, 4, 30, 30. No, 4-0. No, 30, stressi 4-0. Io 3-0. O vlla, po pse ngjosh dy herë, o këti, o stres. Po je në televizion o budalla se në Amerikë mu. Po është kujtë robe ku jena? Jena te Klan Kosovë, te kua TV Klan, çfarë është ajo më bu? Po qa klan leshi më bu, i shive nonën.